Hello, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që keni klikuar këtë video dhe keni për herë të parë që po e shikoni dhe për ju që më ndiqni gjithmonë, shumë faleminderit. Unë jam si sot dersi në ato ditët speciale. Sot është dita e parë, më erdhën, mëngjes. Edhe ndoqa këshillën tuaj që para se të nisin dhimbjet, pi një kafetin roz që është për ciklin. Edhe nuk kisha në shtëpi, halli ishte që nuk kisha as lek kesh, do më thënë s'kisha as të shkoqura, se mania është i pustani të kasët gjitha që të bëj shumë lek, të mështi e lek, të kurse i lek. Edhe kisha lënë shtëpin pas një kokër leku, edhe tha sa ti këtë banka unë përtoj, mora një kunjë të madhe për dëmbët, në ato që bëhet shishe papi, që janë bëhen treguar. Edhe duke munduar që të nxjerr lekët, do e bëjmë një video tjetër këta se si nxjerrni lekët në kasa, se kshu i kanë nxjerrë erësi lekët kur mbështetja lekun kur isha e vogël. Ja kuptova stilin, po me vonesh, pasi kishte marr ato që donte. Edhe mora 1000 lek. Në fakt mora 2000 lek, po vajta dhe farmacia tash është edhe dali, mora dhe kartën kshu. Që po thosht ajo është më shumë, të bëja pak si tip interesante, unë thoja, po i kam në kartë, unë e di që në farmaci, ka shumë farmaci, sidomos këtë lagja ime nuk punon me kartë, plus është një vlerë shumë e vogël, sa nuk mund t'i paguash me kartë, po mos të dukesh as i pa lekë, të thoja të paktën, i kam këtu në kartë, pashtu po i ki 3 lekë, edhe do vi prapë që mos të thoja, mos kam kokër leku, në gjep, edhe prandaj e mora kartë. Shiko, një ide, po besoj se si jam e vetë, mja besoj se e bëni dhe ju këtë gjën. Edhe kështu vajta tek farmacia, falë zoti, kushton të 1000 lek, edhe më gëllit e 1000 lek tani, se mora 2 tek kasa. Edhe kështu, u qova, thash, kjo ditë jetë produktive, sepse unë zakonisht shtrijem, me zë shtrati, kur jam sëmur, edhe nuk bëja asnjë gjë. Por, falë zoti, nuk pëndje i dhimbje, dhe kjo është gjëja më rëndësishme, sepse piva dhe kokrën, edhe tani të shohim. Pra edhe make-up, tasho, do jetë një ditë normale. Nusë kam veshur dhe një set shumë të bukur që do e tregoj, pas e të mbaroj make-upin. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot. Doni që farë më erdi mua një pako nga Gjena. Besoj se i njini Gjena në TikTokut, por unë e njo nga YouTube-i, ku unë kam bërë dhe make-up, që ka darë shumë bukur, sidomos tek dasma e Wengjit. Dhe ka bërë në bashkëpunim me Isart Cosmetic, kanë krijuar linjën e tyre Gjena, do më thënë, kanë gjerë disa produkte në treg që mi ka dërguar dhe neve do t'i testojmë së bashko. Unë t'i shikam parë që janë super të bukura, do i shkruaj këtu emrat që në qofë se dëshironi dhe ju, të mërën dhe ju një nga këto produkte sepse janë vërtet shumë cute dhe misa kam parë në Instagram që i ka provuar Gjena, më duken shumë të bukura dhe shumë kremoze, fiksi i kam më qëtë. Tani, ti hapim, që kanë të bukur dhe detajet, shkrimi, në të përpëqen. Sa cute! Ti hapim dhe ti shofim, janë kështu, dhe një gjë që më përqen shumë, vinë aromë shumë e mirë. Katër produkte dhe ne do t'i provojmë të katra me lukun që do bëjmë sot. Dhe mendoj se është shumë e lehtë për t'u aplikuar, do t'aplikojmë këtu. Dhe si që vini re edhe në video, produkti për hapeshka dhe që nga vërtet shumë kremos dhe shumë bukur. Wow! Gjena! Qëfar keni bërë? Wow, sa bukur! Blushi pas ka pigment shumë bukur. Ky është produkti imi preferuar. Është super. Dhe për hapesh ka shumë mirë. Wow. Dhe të jep këtë shkëlqimin. Edhe të hunda pak. Wow, së bukur. Dhe duket fityra shumë e shëndetshme. Unë që kam pak fityrë të thatë, vuaj shumë për këtë pjesën e shkëlqimit dhe kam shumë qef. Preferuarat, thash, është nuk i ndaj dot, por
midis se highlighterit edhe konturit, se do thonit ju, sepse më pëlqen shumë që janë kremoze, për hapen më mirë, për ne që nuk dim shumë të bëj make-up. Dhe në fund fare, kanë bërë dhe një puskuq. Si ju duket look-u që bëm me produktet e Jenas, kanë nga produktet doni që të provoni, kush i pëlqeu më shumë. Next to you and the world goes quiet. Tashë do ju tregoja kostumin, është ky, shumë shumë i bukur. E kam marrë tek Belju, edhe ma treguan. Është një brand që në fakt më ka treguar edhe më përpara, por vendosë që të më dërgoj dhe një tjetër PR box dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, sepse është brand i huaj edhe është shumë i famshëm dhe i ka vërtet cilësi shumë shumë të mirë. Këto janë streçet që mora, janë kështu ngjyrë kafe dhe janë shumë të buta, shumë të rehatshme, nuk e di pse janë shumë materiali, dhe po ju tregoj që rrinë shumë shumë mirë. U mua më shkruar dhe barku se janë me cikël, dita e parë dhe është mëse normale. Edhe kjo është pjesa lartë e kropit. Dhe ne duhet të dalim për pazar sepse nuk kemi asnjë gjë për të mbrënë ashtu. Akot që kanë ardhur. Që do t'i tregojmë, ka shumë gjëra, janë pa fund. Ka edhe plot gjëra të tjera që i futa dhe sistemova në dollap. Sepse kisha pak punë tek posta edhe ndjen në dark vendosa thjesht për të nxjerr i lava ujin lëngun e parë, ja hoqe atër da dhe tani do t'jed uj tjetër që do të marrë një valë dhe të ha buk më nisën dhe pak dhimbje dhe jam pa qef, nuk e din që se do filmoj shumë sot por besoj se nisë do bëhem më mirë. Ja, dhe thjerësat, po i shoqëroj me sallat. Hello, si ju kam dita tjetër, unë isha pak poshtë, mora pak ajër, piva një rëngë portokalli, sepse gjithë dita në shtëpi. Edhe erda prap lartë, se do ike që të dalë tani për pazar, mora çanta, edhe kam pak dhimbje, se normale dita e dytë. Do iki pak tek peshku, do shta marrë prapo këta pot që të bëj sot të marinuar. Edhe jo, do pledhe disa gjëra në market, se e kam shtëpim bosh, e shtyva sa e shtyva, por nuk munde më. Edhe do ikim se bashku që ti marrim këtë. Po shtëpia është bërë shumë shumë rrëmoj, se si që dini s'kam qenë në gjendje që ti bëj punët. Se në pas dite më nisën dhimbjet, normale nuk dhe shpëtoja unë. Nuk doja hidhja këti muaj pa dhimbje. E, sot, do të qafa. Do i ke marim ato gjërat që përme dhe trekon, po vete ora 12. Gjithmon me çantat e pazarit. Kam një këtu të lagja afer që shetë këpuc edhe dua një palpupa të këpuqe me janë fiksuar, kam dhe një palpupa këtu edhe dua të shof më zgjenë dhe një gjëtë leseqma. What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Shtëpi dhe te marketi takova një ndjekse që quhej Sara, që e përshëndes shumë, jetonte në Angli dhe kishte një bebushe të vogël. Ju përshëndesë të dyja, ishte shumë shumë e bukur dhe më qerasi me Red Bullin që piva edhe me këtë Raffaello, shikoni. Shumë shumë faleminderit Sara, vlerësoj vërtet. Edhe do ju tregoj dhe pazarin që bëra në market, Red Bullin e piva dhe më shijoj shumë. Ëngra dhe pak bukë se isha goxha e uritur dhe prandaj po e shtyp pak drekën që ta ham pas dite. Mora dy limona. Mora bukë. Oh, na bëm me ujë këtu, se kisha lënë 5 foljat, që do bëj një recet, një mbërthirë që besoj do ta bëni të gjithë ju. Është shumë vjeshtore dhe më duk shumë shumë e shishme, thash do e bëj patjetër. Mora brum pice, ishte nga ky brumi që është goxha i madh, ka 3 copë dhe unë kam shumë qep këtë firmën. Pasi kjo buka me fërmime, mora sheqer kap që më duhej për mbërthirën që do bëjmë. Mora përpull të jetë në shtëpi, mora djath bebe, sepse dua që të bëj një recet ma të bukon e grirë. Mora në këto, për një sele zeshme, më përqeru shumë gjyra për ndarë. Gëmë në më për gjyron e mora, se është në gjyrë pastel. Mora mozzarella, sepse kam shumë qef që të bëja të sanduit që më duket shumë i shëndetshëm, me mozzarella, me domate dhe bërzilok, më që kemi dhe bërzilok të freskët. Mora dhe këtë ricotën, që ka 2 copë, ishte bërë më ofertë, thash ta provoj, edhe kaq më duket se mora, po kaq gjëra, dhe më kushtuan, këtu kam edhe faturën, më kushtuan 13.000 lek pa bukën, se bukën e mora të furi bukës, edhe gjithashtu mora isha dhe të peshku, që mora oktapot dhe karkaleca. Tani po i qenë për vende këto, okej, se më duket më shumë, po... Në pizzës gjithmonë e pusim në ngrirje, se lartë prishet. E peshku, si që tash, plot, gjërat mira. Më vajtëm veç të peshku 17.000 lek. O, qava. Karkalec, oktapot, s'kisht oktapot vogël. Dhe mora një të matë, kushtoj këtë vetëm 10.000 lek. Edhe do lajmë edhe karkalecën, i lau ajo, për do t'i lajmë prapë edhe karkalecën dhe oktapodin. Oktapodin do t'a bëj salatë ftohtë, si që u thash. Karkalecën do t'a bëj makarona dhe një halë shumë në tani. Isha të gaj dyqani, ku po ju tregoja gjëja të përdorura, këpuc, që i ka shumë të mira. Unë aty kam gjetur ato pupat të Avonit, që janë stili Chanel, që janë shumë të lezeqme, që... Këto e në Chanel, po e keni parasysh që është kërë stili. Edhe më përqenë shumë e pelvishnje, aqë të bukra që va të rëgova këto. Ishin 38 dhe ishin vetëm 5.000 lek. Janë super të mirë mbajtura dhe këto ishin yllë, 5.000 lek ishin gjitha. Edhe këto ishin 21, nuk më bënin. Edhe i ka goxhat mira, të pastra, të papërdorura, zëmë këto duken që anë akull të reja. Dhe ato të avonit që ka marrë e një i të gjë. Edhe tani, pash një pak një balans, kishë një defekt të vogël. Janë këto të kuqet, që janë super in gjyra, është kjo kuqa e erët, që vetër shumë më motë. Edhe i thash, ishin 15.000 lek këto. I thash do mi lesh edhe 10, tha jo. Në parë dje kam hapër madhe dhe me të drejtë a i se... Në thash ta, ti themi herë mësë përfitoj një 5.000 lekësh. Mire i thash shumë, po... Ta shikojnë një qik tjetërën dhe pash tjetërën, po shikojnë a këshu, në të gjëja në një defekt. I thash nuk mi ledo të, jo jo, tha. I thash shumë, pas e pash një defekt që kishin këtu si të ngjitur, i thash...
Ah, këto pas kanë defekt dhe refare dhe i lash, nuk e tim se i lash, se si thash, këto kanë defekt të piladhje. Edhe u pendova shumë. Dhe dua që ti këti marrë, po nuk e din që se avlejnë apo jo. Janë një balancë, ishin originale, kanë dalë shumë në modë, me qorapet barda, me funde, do shkonin shumë. Dhe tani them, që të ikë ti ble. Pa hamë thoni. Po njërës do ikë që ti ble. Tani do ikim që ti blejmë New Balance. Punët pa bërë dhe do ikim të dalim. Dhe dini të fortën, për këtë gjë do hapim kasën. Dhe të marr lek këtu. Nise bankën e kam larkë. Dhe jam thjesht njëri fiksuar. Jam e sëmurë. Edhe kam njëtër këtu një 20.000 lekësh. Edhe do marr 20. Për një bankë, këpuc 50.000 lekë. Këpuc që të bëjmë. Ja. Fiksimi im tani. Veç një do marrë prëntarë. Ja, 20.000 lekë shi këtu në balti i këti ple. Dhe me je pa i gjagjri e për të të ishë të thoshtë. Jo, këto e me defekt. E mo gjagjri, nuk e kuptonë. Unë hapa kasëm për këtë gjë. Prisha logarin time. Isha dha keme fatë dhe është hapur, por me shumë mundësi është mbyllur, sa ta e mbyllur në drekë. Ja me mërzitur, ishte mbyllur. Ato qaj 5 minuta. Bëra 2-3 punë dhe sa bosh duket pa lule këtu. Mbolla dhe pak lulet, i vendosa në vaza më të mëdha, kisha plenga një vazo që më ishin tharë lule dhe përdora atë, besoj se do jetë mirë, shpresojmë. Edhe tani do nisë që të gatuar. Ja ku i kam këtu oktapodin dhe karkalecat. Cetën e oktapodit ju a kam të reguar. Për merak do të laj pak me sot dhe uthull. Dhe normale dhe me ujë do të lëm 5 minuta. Për ndër një lërë që mund të ketë oktapodin. Këtu janë gjitha gjërat që do të tregojmë të Temus, pa fund, dhe Ruqi, që ish këtu dhe thot të tregoj sa më shpejt. Aiza, e i mora! Gota, New Balance që ju tregova, i mora, shikoni janë të reja, dhe sa të bukura që janë, nuk e kuptoj si i lash, një doja 10.000 lekun, po prap me ofertë i mora. Shikoni sa të bukura janë umrim, 20-ta, edhe më pëlqen shumë kjo ngjyra, se ka dalë shumë në modë, me si pres që ti kombinoj sa e bardhë pjesa këtu, qorapet barda, me funde, me fustane, janë thjeshtë adhurueshme, janë originale, ja ku janë të gjitha këtu, plus edhe shkrimi këtu, edhe këtu, edhe këtu, edhe unë i mora vetëm për 15.000 lekë. Janë shumë bukura, si jo duken jo. Mua me super pëlqejnë, me si po pres ti kombinoj me outfit-e, do t'i laj pak.
Edhe vendosa që të marrë edhe këto të tjera, dhe të dyja mi la për 25.000 lek. Këto në fillim nuk doja që ti merja se janë numrit 38-39, por i provova, më bënin, thjesht më... Por i kam thonjë të bërë me manicure gel, në ndoshta prandaj dhe i kam pak të gjatë, por nuk e se më vrisni shumë dhe nuk kisha si pilia shikoni sa të bukra që janë. Edhe këto janë originale, shkruajnë, kanë këtu një balancë, edhe tek pjesa këtu, edhe këtu të gjitha shkrime, duket edhe në dorë që është rënd, dhe kush janë të preferuar ato e për 25.000 lek, të dyja, ja super blain. Ky vend i ku ka marrë këto, është përballë Neptunit, aty tek rrugë porcelanit, në Xhamlik, përballë Neptunit, është ky dyqani që ka plot gjërat përdorura, pupa, që nuk gjeni aty, dhe i ka çmimet gozat lira, me ndo të shna 15.000 lek, të dyja 25. Super, kush ju pëlqejnë të kuqet apo ngjyrë silver. Hello, mirëmëngjes nga dita e tretë. Unë tani u bëra gati, sot ka nisur shkolla, ju uroj të gjithë dhe suksese. Do e përjetoj dhe unë këtë njësja në shkollës, për ndaj për dalë herët, nuk kam vetë akoma e ora 8. Dhe mendova të iki një gjiro nga liçeni, për ecje, veshat dhe sportive, edhe shikoni sa i bukur dhe kombinimi që kam bërë të dalim, vendosa dhe orën, edhe pse ora s'ka bateri, e vendosa thjesht për bukuri. Këtë i lëpiva kështu, edhe këtu është kjo pucra, ku e acerova, i kam vendosur një nga këto për pucrat, që mos më infektohet, vendosa SPF sepse shumë rëndësishme, edhe hidratus, dhe të dalim për ecje, sa po më bezdis kjo. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh, there's no point. Si që pat, erda dhe tek liçeni dhe këtu që nga super super bukur, që nga freskët, po të gjoni dhe një qënush tani, edhe super relax, tani këtu është hapër një lokal i ri, që është diku këtu afër, ku do ikim që të pim diçka, është shumë i bukur, e kam parë në Instagram, plus e kam parë dhe te vlogu, i Dorës kur ishte në Shqipëri, edhe Dora na tregoi këto gjërat e bukura, që janë hapër këtu në Tiranë. E di që do më pyesni për këto kufjet, janë shumë të bukura, kanë shumë sy edhe më pëlqejnë shumë, sepse gjithë youtuberat e huaj kanë këto. Unë i mora thjesht të temu, më duke që ishin vetëm 10 dolarë. Unë normali që unë i mora falas, po më duke qa që ishte çmimi, por do të shikojmë tek videoja që dohet për temun. Shkojmë të lokali dhe gjëja më e bukur është, kur bëjnë këto gjethet këshu. Janë këta kalamajat, këtu është edhe lokali. Sa të bukura që nga këto maçet, që nga kotele. Unë kam shumë bukur maçokun. Edhe shikoni si luajnë. Edhe kush ka dëshirë mund të vitë ta marrë një kotele. Edhe dy këtu. Janë edhe dy të tjera. Sa të bukura, i kanë dhe qime të gjata. Without a single care in the whole wide world.
I pacat bukura që ishin ato macet, ishin super të mira. Edhe mami mace, ajo e madhja, ishte shumë cute. Pa ato kotelet, ishin 5 kotele. Edhe lokali ishte shumë, shumë i bukur, sepse ishte shumë qetësi. Edhe pse po bëhen punime këtu poshtë, pa aty lart nuk të gjoheshin. Po di pse më ngjajsoj pak me stilin e lokaleve në Gjermani, kur vajta tek Ersi, tek Parqet, që kishte lokale të tilla, gjë që më pëlqeu shumë dhe do vi prap. Edhe tani do nisemi për në shtëpi, por më kanë thënë që te Bryli është një me të përdorura, që ka këpuc edhe pupa të bukura, edhe do ikim që t'i shohim së bashku. Ore që ka marrë në shtëpi, po isha shumë e lodhur. Tani do ju tregoj pak pazarin që bëra tek fruta perime ku i marr gjithmonë aty tek ku ndalon porcelani. Gjamri. Edhe tani ishim me super ofertë. Thoja në shpërmendi oferta, ishim shumë mirë. Limoni 1300 lek mora 3 kokra si kemë në frigorifer. Me 700 lek ishte qepa dhe patatja, mora flokë. 2 kg qep, 2 kg patate që t'i vendosë t'i për shporta. Pastaj, mora këtu bamja ishte me 2000 lek, nuk e di sa ka marrë, të gjitha këto më kushton 5500 lek. Mora 2 kokra mollë sepse do bëj një recet që është shumë e mirë në bërësirë, tani unë nuk e kam provuar. Dhe dua që ta bëjmë mora karota, ishte një 700 lek që t'i e në frigo për në një super në një gjellë. Edhe mora 2 kile baldëxhan që është kështu i vogël, për ta bërë turshi, ndosha nesër pas nesër kur t'kem kohë, do bëjmë turshi si që bëm vjetë. Besoj se na dalin 3-4 kavanoza, t'i bëjmë dhe me spec, se unë i kam shumë qep. Ata të shtëpis nuk i bëjnë, i kam pas bërë me përpara dhe i kam bërë shumë qishme. Sepse si që dini, ne kemi fabrikon servimi, ku mund të provoni gjitha kompostot, turshit, së apo liçaneka, që i bëjnë ata të shtëpis time tek fabrika që kemi në Poliçan. Por nuk e bëjmë në këtë, kanë goxha vite që nuk e bëjmë turshin, e unë i kam shumë qef, edhe do i bëjmë vetë, normale, do marim zanatin e shtëpis, por duhet që të provoni lakrën turshi, nuk gjeni dot më të mirë se sa ta që bëjnë familja ime. Kërcet në gojë është super e shishme. Edhe kompostoja pjeshkës është e preferuara ime. Qoj në përvënde, po pritë të tregoj pupat qupave këtu të YouTube-i. Qo se më ndishtë në Instagramin tim, e dinit që po kërkoja një palë pupat kuqe dhe dhije nuk gjeta, fash një palë shumë bukura si vishni që ba tregova dhe juve, po ishi numri vogël 38 dhe sot gjeta numrin 20 dhe shikoni sa të bukura që janë akull të reja. I mora aty tek ura e tabakve, të e cësh pak për nga unaza, është një si trek që ka plot të përdora, i kështë pupat në 10.000 lek, 8.000 lek, mila, edhe shikoni sa të adrushme, si do mos kjo fjongoja këtu, janë lëkur, në qovë se nuk e dini, bëni mirë që të më ndishtë në Instagram, sepse ju thash dhe aty, që lëkura dhe kuqa janë super në mod këtë vit, është në gjyra e sezonit, edhe gjitha pupat lëkur, por e kuqa është ajo që do dominoj, edhe janë super cute. Ua, së të bukra që janë, jam shumë lumtur, sepse i manifestova dje, hajde rruci, shikoj, i manifestova dje edhe i gjeta sot. Kush kërkon, gjen, kush kërkon, fiton, është shpreja.
e edhe rurun këtu. Ja, ku e kemi? Ti pëse s'ke vajtë në shkollë sot? Në pa ca kotele, shoj, të voj që kla dhe të bukura. Ishin shumë shumë të mira. Që thot po mua qa më bleve? Shikaj erë? Nome 20, të kuqe, lëkur, super lirë. E shumë shumë të mira. Do t'jeni kam super qef me zi po pres që t'i vesh me jeanset gjata në gjur blu. Let everyone know, the sooner the better, they all want to go. We dance till the morning, we'll dance till we drop. When morning starts rising, we'll leave them with all that is off. Të hapa këtë salatën e oktapodit që me ndoni ka një dit në frigo dhe është marinuar ashtu si që duhet edhe me bukë këshu duke ngjyrë bukën këtu të vaj këtë të ha. Tani do ikim futem në dush, sepse kur erdha nuk e kisha vendosur dushin në prizë, edhe nuk mund të lahesha në ujë të ftohtë. Tani që ngroh do bëj një relax super, se a shumë kam nevojë, se i kisha kapur flokët topuz edhe i kisha lëpirë siç e pat në mëngjes, po më nisi dhimbja e kokës, nuk e di si ja bëni ju që i mbani flokët gjithmonë kapur, unë nuk mundem, ndoshta kam shumë flokë, shumë i rëndë, nuk e kuptoj. Por kam një dhimbje të të mersh me koke, që kur e kap kështu, më dhëmë shumë. Edhe kjo gjë vetëm në dushi relaksohet. Prandaj do iki të lahem. Edhe forta është hëngra një pizzë tek laguna, që ishte shumë e shishme, ishte heraj me parqe, provova me margarita, edhe po vija, erdha në këmbë, që në shtëpi. Edhe gjatë gjithë kohës, me ndoni kure kam grën pizzën aty në qëndër, edhe deri këtu, kisha një copë të madhe këtu, domate, salcë, edhe nuk e kisha vëre. Në fakt e pash, e ndjeva, po më gjati si kur ahoqa, edhe vajtat e fruta perimet, përshëndeta ati, e kështu se më njojnë, e din që bëj dhe video, dhe unë që jam duke qeshur gjithë kohës, pasaj takova dhe një ndjek se këtu posh, bëra pak më abet me atë, edhe erda në shtëpi, e kur vajtë në tualet që lava duar, dhe për qesh e kështu përshikoja dhe më pëtë, kur pash një super gjë këtu të vetë, portokalli, pik gjyra portokalli. Asho, sot i malë shukam që një gjithë kohës, edhe unë që më duke vetja super cool. Aaaa, sot i malë. Po dola nga dushi dhe shikone pak fityrën time, ndoshta dhe i keni vërre, me jam bërë super mustache dhe pjesa e pushit, unë kam goxha pushit këtu në fityrë, po është bjond dhe të pak të nuk duket. Edhe këtu kam një brisk që i porosita të këtemu, edhe në fakt kam gati një vit që unë i kam hequr vetëm 2 herë më përpara, por e shikaj gjithmonë të krosmane dhe ishte shumë lek, kushton të tiku dhe 4500 lek, e thea nuk do të bletë, sepse do të gjej edhe më lirë. Kisha par edhe jash është më lirë edhe në Gjermanit, jeshtë nuk isha përmbarë që ti merja, edhe ja, tani që më erdi porosia, kursimi gjë bëra, ja ku e kemi edhe mora 6 copë dhe super lirë. Edhe tani do heqim pjesën këtu, unë për vete, mirë ndihem me pjesën e fityrës, nuk vjetë re asë një që, thjeshtë mustaqet janë bërgo gja, qëfse e vini re, por unë i kam bjonde dhe nuk më duke, pasajnë qëfse keni të erta dhe hiqni më brist, normali që do vje më shumë re. Edhe unë për vetën ti me bëj, por ju duhet që ta mendoni dhe pasaj të vendosni qëfse doni që ti hiqni qimet e fityrës më brist, se nuk është në një që kaq e thjesht, sepse varet se si do reagoj edhe qimja juaj, edhe pastaj mund të pendoheni, edhe siguroni që fityrën ta keni shumë shumë pastër, edhe duart, unë sapo do lënë nga dushi, edhe tani do heqim pjesën e qimeve këtu, lart fityrën nuk do e prej, vetëm tek pjesa këtu.
normale, tani që u fiksova të fityra unë, shtypa e disa pikat të zeza që më këshin dalë, më këshin dalë gojasi, nuk i kisha parë, dhe aplikojmë sen telën në fityrë, kjo ma qetson shumë. Fityra ime, normale që vjetë re më shumë shkëlqimi, vetëm duhet keni parasysh, ta merë në si hapë, ja këtu që masakrova, se erësit e zemë nuk i përqen efekti, që ta heqësh, ti heqësh qimet me brisk. Shkohon e gjendja e puqërës. Ma shpifi. Ua, sa ke që një gjaj kështu. Ma shpifi pushim. Ma dhe disa pun shtëpije, sola shpinë vete se ishte bërë shumë rëmuj dhe oma ndej sërdhëma ime dhe më hoj, ndej ka rëm bomba, por nuk kam kohë sot, nesër do t'i pute me koku donos. Tani, dua që t'ju tregoj këtë që kam në dorë, që është një gift card nga Zara, edhe unë me Stamatina kemi bërë një giveaway të Instagrami dhe janë kushte shumë të thjeshta që mjafton që të më ndiqni mua dhe Stamatinen, t'i bëni tag 2000 keshave tuaja dhe ato të na ndjekin neve dhe mund të fitoni 200.000 lek kupon tek Zara për ta shpenzuar për çfarë të doni, për fëmijë, për meshkuj, për femra, çfarë të doni ju. Dhe kjo dhurata që vjen nga ne për ju mbaron në të martën. Nesër është afati fundit, domethënë sot. Tani, sa keni parë videon, direkt shkoni te Instagrami, se ndoshta fitoni 200.000 lek, pse jo, ka dalë koleksion i ri, blini çfarë t'ju doj zemra, edhe unë tani do nisë që të përgatis një mbëlsi. Për ëmbëlsirën që do bëjmë na duhet një pesë foliat, 2 kokra moll, kanell, edhe vezë, do marrim vetëm të bardhën e vezës, dhe sheqer, kafë. Këtë recetën e kam parë tek një vajzë turke dhe kam shumë pritshmëri dhe shpresoj shumë që të na dalë një recetë e shijshme. Sheqerit kafë, i holla dhe pak sheqer të bardhë, do t'i hedh këtu edhe kanell. Thank you.
në fund mbarova, më lodhën goxha sikur të mbushja tavë me speca. Edhe tani do t'i luajm të gjitha këto me këtë furçën, me të bardhën e vezës dhe pastaj do t'i hedhim sipër sheqerin dhe kanellën. Mendoj se do dalin shumë të mira, unë tani po e ngre këtë dhe do t'i vendos një letër tjetër kuzhine, sepse ka rënë ca sheqer dhe nuk dua që sheqeri të më digjet. Edhe do t'i vendos direkt në një tjetër. Nëse është nevoja që të përdorni dy letra, bëjni në një pjatë dhe pastaj vendoseni në furrë. Ku i kemi dhe ëmbëlsirat tona që t'i vendosim në furrë me 180 grad dhe shikoni se sa sheqer që ka këtu, prandaj nuk doja që të më digjej sheqeri. Edhe, nuk e di, kam shumë pritshmëri dhe janë yll të bukura. Nuk prisja të më lodhë të ëmbëlsira, por në fakt më lodhi dhe ja vlejti besoj, tani përpamjen e jashme, sepse doli shumë më bukur, edhe ishte fiks një ëmbëlsirë vjeshtore, tani shpresoj që të jetë edhe shishme dhe ta ruaj si sytë e ballit. Do ju tregoj disa rroba që ka marrë tek Skolm Shop, më mirë ta fikim atë dritën, e ndeza për atmosferë vjeshte. Nisa e bukur që është. Jemi më okay kështu besoj. Rrugë që paha kokra, prandaj ja ku është. Ndaj mund të dëgjoni pak zhurë maceruse, por s'kem që i bëjmë. Tani, si që përju thoja, porositat e Skolm Shop. Skolm Shop është një faqe ere, ku shet roba të hëmës, si ka të reja, dhe unë kam bërë porosin time. Në fakt, e ka shoqja ime dhe më thot gjatë gjithë kohës që ta mbajmë së bashku, tani nuk e di. Por, jupi, unë bëra një porosi që t'ju tregoj tani. Kjo është pullover nga HM-ja, shikoni sa bukur që është, ndoshta ja keni parë dhe herësit, sepse dhe ajo e ka. Edhe mora dhe unë një, është super e plot, e trash, e ngrirë, edhe kjo e para. Pastaj, mora këtë fustankën, edhe kjo nga HM-ja, normale, gjithë e gjërat janë nga HM-ja. Është kështu roz, u fiksova, jam fiksuar në sakt me filmin e Barbie dhe dua që të vesh rozën, sepse jam dhe bjonde dhe mendoj se më shkon. Është i ngusht, unë e mora masa medium, edhe shkoni se ja durushëm është e pjesa jakës, dua që ta vesh me një palë këpuc që ka marrë tek Zara dhe me qorapka, ja si është materiali. Më pëlqen shumë kjo ngjyra. Tani presim që të naftohet pak koha që mund të vesh, dua të vesh me pardisy këtë, edhe këpucët e zeza me qorapka dhe duket shumë bukur. Pastaj e preferuara ime është ky bomberi që e ka marrë masa L, erdhi ruçikrut që mos rria afër këtij bomberit. Në fakt u habita se mendoja të ishte një bluzë thjesht sportive, por ngjan më shumë si xhup. Shkoni ça materiali të plot që ka, me këto do rri vallë në dimër dhe është fiks stil bomber që ka dalë shumë në modë, i fryrë dhe i shkurtër. Shkoni, është thjesht super i bukur, presa vape kështu. Edhe kështu në jashtë është copë, ka dhe gjepa, më pëlqen shumë kombinimi, më parë dhe zi, edhe jam shumë e lumtur që e kam tani në koleksion. Dhe e fundit fare, që e vesha dia këto që e provova dhe nuk kam kthyer, se tha që do më imesh për super muaj, është kjo pulovra e bardhë, më duhej pa tjetër një pulover e bardhë, unë e kam marrë masa extra large, sepse e doja oversize, sepse nuk i kam qef që këto pulovrat, sidomos të bardha të rrinë të kushta, e urej dhe dua, prandaj mora këto pastile këtu, ti kombinoj me këto, shikoni, a ka kombinim më të bukur se ky, për mendimin tim jo. Këto, një palë
Gjinse blu e erët, sepse gjinsi që është në mod këtë vit, është ngjyra blu e erët. Por edhe blu e hapur dhe shkonte, edhe këto këpucët, ato gjinset jenë pak të gjata, që kjo pjesa e pupave mbrapa mos të duket, dhe do ishte super komë. Për të foli njërës, kam një ditë që kërkoj dhe nuk e kam gjetur. Edhe jam ushqyer me lekët e kasës. Unë nxora 20 dije, nxora prap 20, sa holla 20.000 lek punë si e pasura botës. Si nxora prap dhe me ato po ha po pi, duhet që të kërkoj dhe të hedh shpinë, sepse seriozisht më kam humbur portofoli dhe tani jam në mendyshin nëse kam humbur jashtë, se mirë është ta humbasësh në shtëpi, por aty kam kartat, kam çdo gjë në portofol. Edhe kështu. Këto ishin gjitha gjërat që mora. Do bëja shkruaj këtu emrin e faqes Calm Shop. Edhe ndoshta bëni edhe ju një porosi sepse ka rroba goxha të bukura. Edhe e ka edhe mikesha ime. Plus kontriboj edhe unë. Ani, që kanë sy, kanë sy, është që duket, marri notën 10, janë super të bukura, duken shumë të shishme, por e provova një edhe. Shta ishin dhe shumë të nxehta, por me arca provova unë që ishin shumë të nxehta, donin më sheqer, edhe ndoshta mund të hidhni sheqer pjesës së modhës se pastaj të rrethoni me pecë foliat, edhe ishte shumë nxehtë dhe nuk të shionte shumë moda. Kishte afërsisht shijen e strudel me mod, po besoj se kjo është recetë më e thjeshtë, nuk kam gatuar asnjëherë strudel me mod. Thjesht kam provuar. Aroma është shumë e mirë, se ndihet aromë sheqerit të pjekur dhe aromi kanellit, por do t'i vlerësoja nga nota 1-10, me atë që provova unë, që provova të nxehta se nuk më duroi, ndoshta të ftohta ose nëse futem frigorifer, ti hash pas një orë, dy orë, ndoshta do jenë shumë herë më të shishme, do t'ju them. Por me aq sa hëngra unë, do me aq sa e provova unë në momentin kur doli, e vlerësoj nga 1-10 me 97. Sepse thash doja diçka pak më të ëmbël. Një që janë ftohur i japim padyshim notën 9. Janë super të mira. Në tjetër nuk e hap, sepse nuk janë aq të ëmbla. Janë pak të thata, por janë shumë të mira. Tani besoj e vini re që kemi arë në fund të videos, do ju ftoja shumë që të bëni një subscribe, sepse më ndihmon shumë, dhe shumë shumë faleminderit që e pat videon. Mirupafshim, shifemi në vlogun tjetër. Ciao!